Për 5 diela me radhë ne kemi spjeguar sa do pak simbolin e besës, të asaj se çfarë ne pohojmë dhe të asaj se çfarë ne besojmë. Sigurisht një shtjellim më i gjerë i kësaj teme do të zhvillohet në Radio Ngjallja dhe meqense përmenda Radio Ngjallja dua të kujtoj të gjithë ju të nderuar besimtar që mund të ndiqni programet e Radios Ngjallja në FM 88.5 për Tiranën, por gjithashtu mund të ndiqni Radio Ngjallja edhe në internet. Dhe gjithashtu, së shpejti këto ditë presim që të hedhim edhe aplikacionin e Radios Ngjallja për telefonat Android. Sigurisht, meqense ne jemi të kufizuar në zhvillimin e katekizmave, qoftë për fëmijët, qoftë për të rinjt, qoftë për adoleshentët apo edhe për të rriturit, Radio Ngjallja na vjen pranë nëpërmjet programit të larmishëm, sipas ditëve dhe të kremteve që feston kisha jon e shenjtë. Hirësi të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Të gjithë ne të krishterët sipas asaj që tha vetë Zoti, atë që apostullët e shenjtë predikuan dhe atë që na mëson kisha jonë e shenjtë, me anë të etërve të shenjtë dhe mësuesve të saj, presim ardhjen e dytë të Zotit tonë Jesu Krisht. Në simbolin e besimit ne themi, dhe do të vi përsëri me lavdi të gjykojë të gjallët dhe të vdekurit, mbretëria e të cilit nuk do të ketë mbarim. Zoti do të vi përsëri. Kjo është ardhja e tij e dytë. Por kur do të ndodhë, nuk e dim. Apostujt e pyetën atë, na thuaj kur do të ndodhin këto gjëra, dhe cila do të jetë shenja ardhjesate dhe mbarimit të botës. Dhe Zoti ju përgjigj. Ruhuni se mos ju mashtron dokush, sepse shumë do të vinë në emrin tim duke thënë unë jam Krishti, dhe do të mashtrojnë shumë njerëz. Atëherë do të dëgjoni të flitet për luftra dhe për ushtima luftrash, ruhuni të mos shqetësojni, sepse të gjitha këto duhet të ndodhin, por ende mbarimi nuk do të ketë ardhur. Dhe ky ungjill i mbretërisë do të predikohet në të gjithë botën si një dëshmi për të gjithë kombet. Dhe atëherë do të vi mbarimi, na thot ungjilli sipas Shën Matheut. Dhe në një pasazh tjetër Zoti ynë Jesu Krisht shton: sa për atë ditë dhe për atë orë, pra flet për ardhin e dytë, askush nuk e di, as ëngjët e qiellit, por vetëm Ati im. Kështu që ardhja e dytë e Zotit nuk dihet prej askush, përveç Perëndis, siç qartazisht shprehet vetë Zoti ynë Jesu Krisht. Mësimi i kishës sonë është se askush nuk e di ardhin e dytë e Zotit. Spekulimet e ndryshme për ditë, për vite dhe datat të ndryshme nuk vijnë nga mësimi shëndosh i kishës sonë të shenjtë. Për të ilustruar këtë do të tregoj se dikush pyeti njërë Shën Serafimin e Starovit, një at i madh i kishës ruse, se kur do të ndodhë ardhja e dytë e Zotit. Dhe Shën Serafimi ju përgjigj: vëlla, po më ngre shumë lartë, ardhjen e dytë e Zotit nuk e din as ëngjit, e jo më ta di unë që jam njëri më katar. Kur Shën Serafimi ishte një shenjë dhe nuk e dinte, si mund ta dimë ne njerëzit që jemi akoma më mëkatar? Gjithse kush që flet me ditë apo me data për ardhin e dytë të Zotit dhe fundin e kësaj bote, nuk vjen nga mësimi ortodoks. Ajo që dimë ne është siguria për ardhin e dytë të Zotit tonë Jesu Krisht. Krishti do të vi një ditë, sepse ka premtuar, dhe ajo që ne pohojmë në besore është se ne presim ardhjen e tij të dytë. Por si do të vi? Ai do të vi si një mbret i tërfuqishëm dhe i tërlavdishëm, sepse ai këtëherë nuk do të vi për të shpëtuar botën, por ta gjykojë atë, të gjithë botën, të gjithë ne njerëzit. Sepse ne të gjithë, na thot apostull Pavli, duhet të dalim para gjyqit të Krishtit, që secili merr shpagimin e gjërave që ka bërë me atë trupit, në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirën apo në të keqen. Dhe sërish na thot ungjilli: dhe kur të vi biri njëriut në lavdin e ti, bashkë me të gjithë ëngjit e ti të shenjt, atëherë do të ulet mbi fronin e lavdisë së vetë, dhe të gjithë kombet do të mblidhen para ti, dhe ai do të ndaj njëri nga tjetri, ashtu si i ndan bariu delet nga cjept, dhe delet do t'i vërë në të djathën e ti dhe cjept në të majtën. Kështu që ardhja e dytë e Zotit do t'jetë edhe lavdishme, por edhe e frikshme. Ka që lavdishme dhe aq e frikshme, sa që është e pa mundur ta përshkruaj madhështin
dhe lavdin e asaj shfaqje. As nuk mund ta përshkruajmë frikën dhe dritërimat dhe të qarat që do t'i zërë të gjitha ta njerës në atë moment, veçanërisht më katarët e papenduar kur të qëndrojnë në të majt të gjykatësit të drejt. Por që të ndodhë gjykimi final, duhet që të ndodhë ardhja e dytë e Zotit. Atëherë gjykatësi do të gjykoj të gjallët dhe të vdekurit, të drejtët dhe mëkatarët. Por ardhja e dytë e Zotit do të paraprijet nga ngjallja e të vdekurve, ngjallja e trupave, kur çdo shpirt do të bashkohet me trupin që mbante në këtë tokë. Dhe çdo trup mbas ngjalljes do të shndërrohet në frymor dhe jo natyror. Në këtë mënyrë, të gjithë ne do të dalim përpara tribunalit të Krishtit. Ngjallja e të vdekurve përbën një prej dogmave më të rëndësishme të besimit tonë ortodoks dhe konfirmohet në shumë pasazhe të shkrimit të shenjtë. Në Ungjillin sipas Shën Ioanit, kapitulli 5, vargjet 28 dhe 29 na thonë: "Sepse po vjen ora kur të gjithë ata që janë në varre do ta dëgjojnë zërin e tij dhe do të dalin prej tyre. Ata që kanë bërë të mira në ringjallje të jetës, dhe ata që kanë bërë të këqija në ringjalljen e dënimit." Edhe apostull Pavli na thot: "Ja, un po ju them një të fshehtë. Të gjithë nuk do të vdesim, por të gjithë do të shndërrohemi në një moment sa hap e mbyll syt, në tingullin e borisë së fundit, sepse do të jetë boria të vdekurit do të ringjallen të paprishëm, dhe ne do të shndërrohemi, sepse ky trup që prishet duhet të vesh mosprishjen, dhe ky i vdekshëm të vesh pavdekësinë." Edhe tek letra e parë e Thesalonikasve, kapitulli 4, vargjet 14 deri në 17, apostull Pavli na thot: "Sepse po të besojmë se Isu i vdiq dhe u ringjall, besojmë se Perëndia do të sjellë me të, me anë të Isuit, ata që kanë fjetur. Dhe këtë po ju a them me fjalën e Zotit: ne të gjallët do të mbetemi deri në ardhin e Zotit, pra që do të mbetemi, nuk do të jemi përpara atyre që kanë fjetur. Sepse Zoti vetëm me një urdhër, me një zë kryeëngjëlli dhe me borinë e Perëndis, do të zbres nga qielli dhe ata që vdiqen në Krishtin do të ringjallen të parat. Pastaj ne të gjallët që do të kemi mbetur, do të rrëmbehemi bashkë me ata mbi ret për të dalë përpara Zotit në ajër. Dhe kështu do të jemi për herë bashkë me Zotin." Më sipër ne përmendëm që trupi që do të ngjallet nuk do të jetë natyror, si më parë kur u vu në varr. Ai do të jetë frymor dhe i paprishëm, ashtu siç ishte trupi i Zotit pas ngjalljes së tij. Edhe Shën Pavli gjithashtu e përmend këtë. "Sepse ky trup, na thot apostulli, që prishet, duhet të vesh mosprishjen, dhe ky i vdekshëm të vesh pavdekësinë. Dhe tani kur ai vdes, mbillet në prishje dhe gjatë ngjalljes në paprishje, mbillet në çnderim dhe ringjallet në lavdim, mbillet i dobët dhe ringjallet në fuqi, mbillet trup natyror dhe ringjallet trup frymor. Ka trup natyror, ka dhe trup frymor. Kështu është edhe shkruar: njeriu i parë Adami u bë shpirt i gjallë, por Adami i fundit është frym që jep jetë. Por frymori nuk është më parë, por përpara është natyrori, pastaj frymori. Dhe ashtu si thot Zoti, ata që kanë bërë të mira, pra njerëzit besimtar, njerëzit e drejt dhe shenjtorët në ringjallje jete. Ndërsa ardhja e dytë e Zotit do të jetë e frikshme për jo besimtarët, për të pabesët, për vrasit, për kurorshkelësit, për vjedhësit, për blasfemuesit, për imoralet, për shpifësit. Për të drejtët, shfaqja e Zotit do të jetë ditë gëzimi, sepse do të shpërblehen për virtytin e tyre. Bashkë me gjyqin e fundit do të vi edhe fundi botës. Fundi botës nuk në kupton që bota do të shkatërohet, por që ajo do të ndryshoj dhe do të marrë një plan të ri, një formë të re, ashtu si që na thot psalmisti: ti do t'i nderosh si një robe dhe ata do të ndryshohen. Atëherë keqja dhe mëkati do të zhduken bashkë me vdekjen, që do të shkatërohet, sepse është shkruar: armiku
i fundit që do të shkatërohet është vdekja. Dhe gjithë krijimi do të çlirohet nga kotësia së cilës i nënshtrohej për shkak të mëkatit dhe do të ripërtërihet. Qëllimi i gjyqit të fundit dhe jardhjes së dytë të Zotit është jeta e përjetshme për të gjithë ata që do të qëndrojnë në të djathtë të gjykatës të drejtë dhe do të dëgjojnë fjalët e bekuara. E janë i të bekuar tati tim. Merrni në trashëgim mbretërinë që u bë gati për ju që nga krijimi i botës dhe dënimin e përjetshëm për të gjithë ata që do të vijnë në të majtin e tij. Largohuni nga unë të mallkuar në zjarr të përjetshëm të përgatitur për djallin dhe ëngjit e tij. Prandaj, le të përpiqemi të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, që të shenjtërojmë veten tonë, duke jetuar sipas porosive dhe mësimit të Zotit tonë Jezu Krisht, që të mbretërojmë bashkë me mbretin e përjetshëm dhe Zotin e lavdis në mbretërinë e tij qellore. Dhënë të Zoti, që të gjithë ne të bëhemi të denjë për mbretërinë e tij, nëpërmjet hirit dhe mëshirës së Perëndisë dhe shpëtimtarit tonë Jezu Krisht. Amin.